بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Pra ne edhe më tej vazhdojmë të lexojmë bi hadithet e zgjedhura nga Imam Buhariu në kapitullin e Haxhit Llokut. Pra vazhdojmë me kapitullin e 44. Kapitulli 44. Çfarë thuhet për sajin ndërmjet Safës dhe Merwas? Çfarë thuhet për sajin? Saj i thuhet udhëtimit mes dikodrinave afër Mekës. Kodrina e parë quhet Safa, me cila është më afër Mekës, e dyta Marua. Pra, ki udhëtim është bën nga nona Ismailit. Si që thonte Ebu Hurejra, kjo është nona e juaj o bit e ujit të qielit. Për që thënë të Ebu Hurejra, të kjo është nona juaj, pra barave, o bit e ujit të qielit. Që dhe me thonë bit e ujit të qielit, nga se arabët, kur kanë jetu për para, e kanë gjek, apo i kanë gjek, pikat e shiut. Ku ka pas ujë janë vendosë dhe kanë, e kanë bon vend banim të tyre. Pra, arabët janë vendosë në Mekke kur, pasi që shfaqë zemzemi. Për këtë arsye, Ebu Hurejra i qunte bit e ujit apo pikave të qielit arabët për shkak se ato nuk ishin vend banim të caktuar. Jetonin një periudhë me një vend ku kishte elemente të jetës që është uji, e nëse kishte thatësira, nëse kishte thatësira në atë vend, u transferonin prej atij vendi dhe kaloshin në vendin tjetër. Për këtë arsye, Ebu Hurejra i qunte fëmit apo bit e ujit të qielit. Pra nona e Ismailit, në kërkim të ujit vraponte apo i boni 7 shëtiqe. Fjala sa'i ka më shumë se një kuptim. Fjala sa'i në gjuhën arabe do të thotë nxitim. Fjala sa'i do të thotë vrapim. Fjala sa'i do të thotë ecje. Për këtë arsye, nana Ismailit u ngjit në kodrën Safa. Kërkonte elementet e jetës që ishte element krijesor uji. Dhe kemi të regu dhe në derësit e kaluar se uji është faktori krijesor për mbijetesën e njeriut apo gjallënesave, mirë po dhe uji është shkak i shtimit të qumshtit tek gratë gjindhënëse. Pra nuk ka element që i ashton qumshtin më shumë se uji. Dhe argument për shkak se me pirjen e ujit të zemzemit Haxheri ju shtonte qumshti. Për këtë arsye, kur arriti, kur zripi prej Safas në luginën, ku e përfshinin vërshimet, prej ati pjesës nuk u dukte Ismaili që e patlon në skajnë të Mekës, apo në skajnë të Qabës, dhe jo nëziton të vraponte. Sa vraponte, thuhet se themrat e saj i prekshin në mes, do më thonë, themrat e saj prekshin në brezin e saj, atë shumë vraponte. Edhe Allahu Azza wa Jall këtë hecje, neve në boni rikujtim për një histori të lashtë të vjetër, që jetoj një gru dhe lindi një fëmi, dhe ki fëmi sakrifikoj për dinë Allah, dhe ne ku shkojmë në këtë vend të në rikujton këtë histori. Për këtë arsye, Imam Buhariu e ka prun këtë kapitull që thot çfarë thuhet për sajin ndërmjet Safas dhe Merwas. Ibn Umeri tregon, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri tavafin e parë, ai i bëri me remen tri sjelljet e para. Pra, do të thonë, kemi treguese pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka ardhur në Qabe, është përhap një
në disinformat në Mekkese, shokët e pejgamberit Allahut janë të sëmur dhe i ka upë fuqia. Kështu që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam urdhëroi sahabët që në tre rrotullimet e para, në tre tavafët e para, që të nxitojnë, që të tregojnë fuqi. E pastaj i shmangën mushrikët nga i vend ku i shiqoshin shokët e pejgamberit Allahut që thanë se kush ka thonë se Medinja i ka dopsu shokët e pejgamberit Allahut, apo klima e Medinës i ka dopsu, për kundrazi klima e Medinës i pas ka forcu dhe janë largu e pastaj pejgamberi Allahut ka thonë që të sonë dhe më thonë hecni në tavaf. Dhe me ecje të lidh, katër siljet e tjera të tavafit rëtë qabës. Dërsa gjatësajit me Safas dhe Merwas, a i nxitonte në barkun e luginës, ku kalojnë ujrat e shirave. Pra, në tregohet në këtë hadith që transmiton Abdullah ibn Omeri, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tawaf hecte në tre rrotullimet e para me shpejtësi, ndërsa në sa'i me Safas dhe Merwas, ku sot nuk shifet se është lugin, por në atë kohë ka qenë lugin ku kanë kaluajt lumejt, pra ujet që zripshin prej kodës kalonin aty parë. Tash janë disa shenjat të gjelbërta për ata të cilët shkojnë dhe kjo është logina që pejgamberi Allahut nxitonte, pra vraponte shumë. E nuk hecte me shpejtësi sikurse në tre rrotullimet e para të tavafit. Këtë e tregon Imam Buhariu. Pra në sa'i duhet të meshkujt të zhvrapojnë aq sa kanë fuqi me shpejtësi. Ndërsa në tavaf nxitohet në tre rrotullimet e para, në katërt qerë hecet me qetësi. Kapitulli 45. Gruaja në ditët e saja i bën të gjitha veprimet e haxhit përveç tavafit rreth Kabes. Sa i fardhë. Pra gruaja e cila është në periudhën e saj, a ka drejta të krijë ndonjë detyrim të haxhit apo të umrës, apo nuk ka të drejtë? Dhe a është kush që të ketë abdes gjatë krijes së sajit, apo jo? Xhabiri tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij veshën ihramin për haxh, por askush tjetër përveç pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe Talhas nuk kishte kurban me vete. Aliu erdhi nga Jemeni dhe kishte marrë me vete edhe kurbanin. Aliu tha: kam hyrë në gjendjen e ihramit me të njëjtin qëllim që ka hyrë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra në këtë transmetim, Xhabiri, sikurse hadithet e haxhit dhe umrës, shumica i ka transmetu Xhabir ibn Abdullah, për shkak se ka shëqru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në çdo hap. Dhe thot se pejgamberi Allahut ishte i vetmi që pa sjell me vete kurban. Dhe ne kemi spjegu se ata të cilët kanë sjellin me vete kurban, kur shkojnë me kri haxhin, nuk kanë të drejta ata që të dalin për ihramit, pasi që të një ihram, deri sa të krin haxhin. Dhe kjo konsiderohet haxh kiran, që do të thot që i bashkon umrën dhe haxhin me një udhtim. Bashkimi i umrës dhe haxhit me një udhtim, konsiderohet si një haxh kiran, vetëm se këtë lloj të haxhit e bojnë ata të cilët me vete sjellin kurban. Ndërsa ata të cilët nuk sjellin kurban, edhe nëse kanë bën jetin për haxh, kanë drejta që ta ndryshojnë jetin e tyre. Pra ta shëndrojnë haxhin në umra, e krijnë umrën, pra ban tawaf sa'i, i shkurton flokët dhe del pi ihramit. Pastaj konsiderohet se nuk është në ihram deri në ditën e 8, e ditën e 8 i dhënë jeu më të ruje, ku njerëzit me vete morin me vete ujë, për shkak se në atë kohë dita e 8, dita e 9 ishte dita e Arafatit dhe për dalë në Arafat njerëzit i nuk nevojit të ujë dhe mushin enët e tyre me ujë e i mirshin me vete. Pra ata i thëjmë jemi më të ruje, jo më të ruje, për shkak se njerëzve ju shpëndat ujë ditën e 8 e Dhulhijxhës. Pra ata i hinin një hram dhe bashin një jetë për haqë. Kilo i haqët i dhejnë haxhu të metë tuk. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pëlqen të ma shumë këtë loj të haxhit. Derisa, disa nga shok të pejgamberit Allahu që do të vjeni me neve,
kur e kundërshtuan pejgamberin Allahut kushtimisht, pra kur nuk ju pëlqente që të dalin pi haramit, pra të shëndrojnë haxhin e tyre në umra, pejgamberi Allahut tha sikur që të jem dhe unë, apo mos kisha sjell me vete kurban, do të bajshna atë të cilën unë po jo urdhëroj. Pra ata nuk e pëlqeshin që njerëz dalin prej ihramit, përse? Për shkak se ishte e trashëguar, apo tek në gjahiljet, si, u supozonte se krirja e haxhit, apo krirja e umrës në muajt e haxhit, apo krirja e umrës me një udhtim me haxhin, një ndër gjunaat krimat më të mëdha. Dhe kjo ju pa mbetë për në gjahiljetit. Bravo, konsideron kjo sikur se është një lloj gjunoj madh. A? Sikur të na për para që të shimë, se me lo të eshër ditën e martë, është gjunoj madh. Apo, do më thonë, besnitni të ndryshme. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për t'i prish këta besnitni, i urnoj sahabët të gjithë që nuk kanë sjellë me vete kurban, që të dalin për ihramit. Pra ta shëndrojnë një jetën e haxhit në umra, e pastaj e bojnë një jetë për haxh duke qenë në Mekke. Pra ditën e 8 të Dhulhijhes dhe ki lloj haxhit i thojnë haxh temettu. Haxh temettu. Në këtë transmetim vëllai Omeri thotë, kush ishin ata që patën sjell kurban me vete? Pejgamberi Allahut, Talha ibn Ubejdillah, këtë të ditë ishin që patën sjell kurban. E njëri i cili erë me vones nga Jemeni ishte Ali ibn Abi Talib. Dhe Ali ibn Abi Talib patën sjell me vete kurban. Çka do të thonë me sjell kurban? Do të thotë që para se me inë një ihram, me vete e sjell kurbanin dhe kurbanin e veçon, e përcakton për fukarat e Mekës. Dhe i ban një shenjë kurbanit. Do të përcaktohet që të therët kurbani ku në Mekë për që të shpërndahet fukarave të Mekës. Për shkak se ato vende kanë qenë shumë të varfëra. Nuk kanë qenë domethënë me komoditetin e sot në bashkohor. Mirë po, kupton se kjo është një sunet apo kjo është kjo një praktik në ibadet që Allahu Azza wa Jalla na ka urdhëruar neve që të therrni kurban në këtë vend dhe ai mish të shpërndahet. Do të thonë fukarave të Mekës. Pra nuk pranohet kurbani i haxhiut apo umrexhiut nëse e ka të detyrueshme umrexhiu, e në veçantë haxhiut nuk pranohet nëse therrët jashtë haremit. Pra nëse nuk therrën në Mina, në Muzdalifë, në Mekë nuk pranohet ky kurban. Sikur do mëfti bashkohor të cilët sot kur shkojnë haxhiler tonë atje, këto e kanë gjetë, këto i prejshmi së rumicë, pëse mi qua gjithë se ka bolë. Pra ki nuk është kurban i cili i pranuar. Përshka? Përshka këse? Haxhi ka regullat e vetë. Dhe kurbali duhet therën në harem. Nëse therën në Arafat nuk pranuar. Përshka këse Arafat i është jashtë haremit. Jashtë zonës së shenjtë. Duhet dëmos të therët kurbali në zonë në shenjtë. Dhe Ali ibn Abi Talib, kërpatar për Jemeni, nuk e pa të taku pejgamberin Allahut, mirë po, e pa të bon një jetë, me pa një jetë, ashtu si që ka bon pejgamberin Allahut. Qa pa të bon një jetë? Pejgamberin Allahut e pa të bon një jetë, haqë dhe umrë me një udhëtim. Dhe me vete kishte kurban, kështu që, dhe Ali ibn Abi Talib nuk ju lejonte që të delpi haramit. Pra kuj nuk i lejon që të delpi haramit, ta shëndron një jetin e haqët numra, atinve që kanë siel me vete kurban, që e kanë përcaktu për të therë për fukarat e Mekës, që e kanë siel me veti nuk i lejot. Ndërsa atinve që s'kanë siel me veti kurban. Për njën e thëtë une, se kam siel kurban, amo i kam paret me veti, 100 euro për të shpia, i kam shtin mindil, i kam rujten për mi pre kurban a gjë. Kjo nuk konsiderohet, do të thonë, siel e kurban. Pra edhe ajë nëse shkon dhe ban jetë për haqë, duhet të shëndron haqën e ti numëra. Dhe ata të cilët të gjallarë që vëdhejqen a gjë, do dhënë i mësojnë ata se si shëndrohet, do dhënë që haxhi në umra. Dhe kja është haxhi edhe ma i letë, edhe ma i mirë, edhe ma i pranuar. Për këtë arsye, do dhënë që e shëndronë haxhi në umra, e pastaj do dhënë hi prapë një hram, ditën e 8, edhe krinë, ditën e bajramit, ditën e kurban bajramit, krinë dispozitët e haxhiut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhëroi shokët e tij që të bënin umrën me atë ihram që kishin dhe pas tavafit rreth Safës dhe ecjes ndërmjet Safa dhe Merwa
të shkurtonin flokët dhe të dilnin nga gjendja e ihramit, përveç atyre që kishin marrë kurbanët me vete. Pra, dhe më thonë që nëse banë tavaf, e banë sajin, i shkurtonin flokë, që sa një thëjnë umre. A duhet me pas një hoqë, me pakujt një mirë? Jo. Për këtë arsih, dhe më thonë që umre është kjo, me banë tavaf, 7 herë. E jo një herë, një një thaj kam bo 100 tavaf. Që i bo 100 tavaf, 100 rëtolim. 7 rëtolime është një tavaf. 7 herë musel, kundra krebve të sahatit, nonën e kundër, kësajnë i thoi një tavaf. Tamam? Pasa i falë dire qatë namaz, sunet, ku të mund është në qabe, ma mirë është mas me kamit Ibrahim, pasa i në gjitë në safa, me safas dhe me ruas, 7 heci, pin Safa në Merve bën 1, pin Merve Safa 2, pin Safa në Merve 3, pin Merve në Safa 4, pin Safa në Merve 5, pin Merve në Safa 6, dhe pin Safa në Merve 7. Pra nuk ka është pa tjetër një rotolim një më një, po një rotolim bën 2. E më fillon Safa, më barën Merve. E një thotë, pse bashkë qështu? Për shka këse ka që utimi ka bo nona Ismailit. E ku të mbarojsh aje, preferohet nëse je në kohën e haqit, mi shkurtu flokët, jo mi rrujt. Pse se ven edhe njerë mi shkurtu flokët, e s'ki i shka mi shkurtu. Për këtë arsye, do të thënë, i shkurton njëherë, mas i shkurtu e flokët, e ki kri umrën edhe del pi ihramit faktikisht, ki dalë si kur se me dalë me selam pi namazit. Pra sahabët të shenë, që shkeni mundësi, ti po na thu që me dalë me ihramit, me fletna me gratë tona, do dhënë që me shfri e pëshim, kurse këna orë një badet. E po na pasaj prapë më njëhin një ram, do dhënë që shka e palë gjikshme. Ato e shoshin se me nejt i ram gatë. I kam pas disa agjilere dhe edhe me dine se kështë heki i ramin. E ka likura, kupton e krajt, edhe këta mbile kupton e ka zbulu, dhe i se likura ju ka gjikë. Pipa dijes. Ndërsa ajo kupton e zbulohet krajt vetëm se, dhe me thonë që kur ta banjë shkanë, tavafin 7 herë. Masi të kërish tavafin e milon, se falësh. Ska nevoj me shplu kraj. Mi pa të shkretit edhe mi që kishtë e vilu mu i gjek, për shkak se dhe në Medine se sa ma gatë me mojtë i ramin, ma se vop. Jo, sa ma letë, ma se vop. Se pejgamberi Allahut nuk ju ka dhonë një rast me zgjedhë me zdi të di veprave, vetëm e ka zgjedhë cilën, ma të letën, nëse s'ka pas gjuna njënën për atynë. Për këtë asije, pejgamberi Allahut në ka preferu ma të letën. Këtan sahabët, këta nuk e këpatën trash i gu nga babalarët e tyre. Pse? Se babalarët e tyre banëshin haqë dhe umrë. Ato e shifshin bile, jo, kur shkojsh haqë, një udhëtim. Në muajt e haqët, s'ka umrë. Shkojnë shpi. Mas ditra e mujve, si dush me bo umrë. Ata re vjenë. Dhe sa tonë qka, me të shfrizu, si hoqën që e shfrizojnë Ramazan, a ki po. Ramazan e thejnë, niftarë, qka të bajnë, da kënë e bare një me vlut, a i ma e hangër një se hangër si një iftar, bare edhe një me vlut. Pra i lese, a kupton, në që nuk ka shmuj me vlutit, po edhe në Ramazan e qënë me kënu me vlut. Pse se ta shvizu e hoqën? Për këtë arsia, ata e hoqën e ka shëndru në punëtor. E këto që i shkoj numre, mu i më përpichën, ka 10 umre të i bojnë një utim. Ha? Sa që shkoj a gje, e i këflok, dhe të vjeromit, ajde mullet, me nga, kupton, të gjamija Aishës, i thoj, ma pat me një ram, ma pat një umre, një babës, të dhe që qoj një nonës, një tezës, një halës, një, këpëdon, do më thonë filonit, një filonit, për çka këta shrizoj utimin, a me pas qenë se vabë, sahabët ishin qenë paraneve. Për këtë arsijë një utim, një umre. Betë Allahu Azze o Gjeli e ka mundësuan, ati që shkon haqë, ta krije dhe një umre, për ata prejtë kurboni. Pse prejtë kurboni? Pse obligohet prejtë kurboni? Shenjë falemnderimit që Allahu ne ka mundësu. Me një udhëtim, edhe një haqë, edhe një umrë. Dërsa ki që shkon edhe një umrë, asë kurban, po çdo herë ka 10 umrë, mi kri me një udhëtim. Për këtë arsye, do të thonë, kjo nuk është rregull shariatike, po atë që e ka zgjedhë dhe ka pëlqyer pejgamberi Allahut dhe sahabët shokët e pejgamberit Allahut e kanë vepruar, ajo është më e vërtetë. E sahabët do të çuditshin të thoshin që shkena mundësi na me dal pi ihramit, pi ihramit, me fletna me gratë tona, edhe do të thonë që prapë me dalë në kupton me kri haqin. Kjo do të thonë ishte e pabesueshme të to se nuk u patën adaptu me këtë mënirë. E pejgamberi Allahu ti tregojke se kjo ka qenë
më e mirë dhe më e pëlqishme, dhe sikur mos kisha sjell unë me veti kurban, unë do të kisha vepru ashtu sikur po ju këshilloj dhe po ju mësoj. Kur kjo fjalë i arriti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai tha: "Po ta kisha ditur që më parë atë që mora vesh më pas, nuk do ta kisha marr kurbanin me vete, dhe po të mos kisha pasur me vete kurban, do të kisha dalë, isha liruar prej gjendjes së ihramit." Pra be, si duket pejgamberi Allahut është njoftu pasi që ka hyrë ihram dhe pasi ka sjell me vete kurban. Pra pejgamberi Allahut i ka njoftu se haxhi më i mirë, haxhut tametu. Se tre lloj haxhi kemi. Haxhi tametu, haxhi ifrad dhe haxhi qiran. Haxhi qiran me kri haxhin dhe umrën bashkë pa dalë të ihramit duke sjell me vete kurban. Haxhi tametu me një udhtim me kri haxhin dhe umrën apo me therr kurban, apo lirohesh nga ihram. Haxhi ifrad është me kri haxhin pa umrë. E pleqë tonë kejtë kanë kri haxhi ifrad. Ju kam të regu juve për para, e dini pse? Për shkak se mos me prejni kurban. A Allahu Azza wa Jall ka thonë Kur'an se nëse s'ke mundësi me prej kurban, ka zgjidhje. Cëla zgjidhje? Agjeron 3 ditë atje, e pastaj 7 ditë ku të kthehesh. Pas mujtë me agjeru atje, i agjeron 10 ditë ku të kthehesh. Mirë po këto organizatorët e haxhit nuk kanë pas për para interes në kurban. Qi s'kanë pas interes? Do të s'kanë pas që tash i blenë ka 40 euro, ja shesin agjies ka 100 euro. E tash ka i thojnë, mas e vapë është me kurban. Për që jo mas e vapë që me e po dhe një umre, po mas e vapë, unë e kam për veti para se ju me posë. Po si të qofë, elhamdullat, që bëhot haxhit të me to të këtë gjithë. Për çka këse, si pas mendimit të disa dietarëve, dhe kjo është ma e vërtet, se dhe umra është vajib. Kur dhemi vajib, ma shfarë sikur se haxhit. Haxhi dhe umrat të tyjet janë vajib apo janë farz. Për shkak se pejgamberi Allahut, umrën që smujti me kri, kur u pengu e boni kaza. E mu pas, me pas qenë që umrë nuk ka vajib, po ishte qenë veç sunet se kështë e bon kaza. Kapitulli 46. Ku falet namazi i mesditës, ditën e teruyes? Pra namazi i mesditës, ku falet dreka dhe ikindia, ditën e teruyes. Dita e teruyes është dita një ditë para Arafatit, dita e 8. Pse i thonë teruye? Thashë se mushin enë me ujë, apo japin haxhilerëve i shpëndajnë ujë dhe përgatiten për me dalë në Arafat. Ku e ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Një ditë para Arafatit, drekën edhe ikindin. Pra, a me qëndru në Mekke, që me dalë në Arafat nesër drejt për Mekës, apo dikun në qëtër. Abdulaziz ibn Rufai tregon se e ka pyetur Enesin. Pra, Abdulaziz ibn Rufai është transmetuesi që ka transmetu nga Enesi. E ka pyet Enes ibn Malik, shërptorin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i ka thonë: "Më trego çfarë kujton nga i dërguari i Allahut. Ku e fali namazin e drekës dhe të pasdites, ditën e teruyes, dita e 8 e Dhulhijhes?" Pra ka pyet, ku e ka fal drekën dhe ikindijen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e teruyes? A e ka fal Mekë? A e ka fal Mina? Apo e ka fal Arafat apo ku? Sahabët kanë qenë të kujdesshëm që ta pasojnë pejgamberin Allahut hap pas hapi dhe të veprojnë ashtu siç ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai më tha: "Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i fali këto namaze në Mina." Pra sunnet është për ata të cilët shkojnë me kri haxhin, e kri numrën një herë e pastaj ditën e 8 të Dhulhijhes, një ditë para Arafatit, e falë sabahun në Mekke. Masi ta falë sabahun, hinë një hram. Pra bëhet një jetë për haqë. Dhe merë rrugën për me dalë në Mina. Ashtë mirë që drekën dhe sunet është që të falë dreka dhe ikindia dhe akshomi dhe jacija dhe sabahun në Mina. Pra do në thonë atë najtë më ninat për para, para Arafatit me bujt ku në Mina. Do thonë që e falë drekën atje, e falë dhe ikindijen, e falë dhe akshomin, e falë jacijen, e falë sabajt. Masi ta falë sabajt, nises për Arafat. Kështu asë sunet. Kështu e ka vepru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe Enes ibn Malik në tregon
se drekën dhe ikindin. Pse kanë pyetur për drekën dhe ikindin? Për shkak se e pyesin pejgamberin Allahun çfarë ku e ka dalë mina? A ka dalë pas dite apo para ditë? E nga kja ditë na tregohet se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nis për me shku në Arafat, se mina Muzdelife pastaj dhe në Arafat. Mina Muzdelife Arafat. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është nis për me shku në Arafat ditën e 8 të Dhulhijhet, ditën para Arafatit. Mirë, po ka bujt ku në Mina. Dhe mas e vapasht atë që ka vepru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E pyeta, ku e fali namazin e pas ditës, ditën e nefrit? 15 Dhulhijhe? Ditën e nefër, nefër i thojnë ditën e fundit të Kurban Bajramit. Pra dhe me thonë që nefër i thojnë për çka këse njerëzit leshohen prej Minas në Mekë. Prej Minas Mekë. Me bujtën në Mina, me bujtën në Mina ditën e Kurban Bajramit dhe ditën e ditë të Kurban Bajramit është vajib, dinet vajib. Me bujt tri nata sunet, do dhe me shtu edhe një dit. E dita e nefer, kur i thuat, dita kur njerëzit faktikisht leshohen pi ku? Njerëzit leshohen pi Mina në Mekke. Pra e krin çështjen e haxhit, apo banimin në Mina. Dhe ka pyetën Enes ibn Malik, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra ikindin namazin e pas ditës ku e ka fal? Ditën e ku? Ditën e tretë të Kurban Bajramit apo ditën e katërt? Ai më tha, në ebda, pastaj shtoi, bëj ashtu siç bëjnë priesit e tu. Ka të regu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka falë mes Minës edhe Mekës. Dhe më thonë që faktikisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qëndru tri natë atje. Apo dikush që qëndron di natë. Është mirë që të prese dhe më thonë që ta falë drekën e pastaj të niset. E nëse e zen i kindia mes Mekës dhe Minas, kja sunet. Për shkak se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka qëndru në Mina, dheri sa ka fal ikindijen, po ikindijen e ka fal ku? Me një dhenë mahsab i thëjë sot, dhe thonë që mes Minas edhe Mekës. Kapitulli 47, agjerimi i ditës së Arafatit. Ne edhim se për ditën Arafatit, ka hadithet për nga meri sallallahu alaihi wasallam, se ai që agjeron ditën Arafatit, i falën gabimet e di vitit. Vitit të më parshëm dhe vitit që vion, që vjenë. Dhe ka komente ndryshme se vitit e kaluar gjunon që i falen, normal se gjunat e vogle, është e qartë. Mirë po, që shë kuptojnë vitin e arshëm, komente, Imam Nevovi ka për ma shumë se 5 komente. Me gjitha ta, njona prej dyve, une dhe dhe që të të ceki, e para është që, ose Allah u të run që mos të bajsh gabimet e vogle gjatë një viti. Të dhe vitin e kaluar kuptu, si shlien gabimet të cilët i ki bo. Po që ishte shlien gabime që vinë, të ruan Allahu që mos bajsh gabime gjatë një vit. Edhe kjo është shlirje gabimit. Ose, edhe nëse gabon gjatë një viti, Allahu azze o gjelë të shlien këto gabimet e vogla. Pra, agjerimi ditës Arafatit dhe se vapi madhë. Kanon hadithet të vërtet. Agjerimi ditës Ashurës falë një vetë gabimit. Ka thonë pse? Se kjo është sunet i Musait. I falë agjerimi ditës Ashurës, i falë një vitë. Ndërsa agjerimi ditës Arafatit është suneti pejgamberit Allahut. Për ata i fal di vit, për shkak se pejgamberi Allahut ka gëzuar nder te Allahu Azza wa Jall më shumë se gjithë pejgamberët dhe umeti i tij është umeti për zgjedhur. Për ata agjerimi ditës Arafatit është suneti kujt? Pejgamberit Allahut. Ndërsa agjerimi ditës Ashurës është suneti kujt? Musait, nga se Musai në këtë ditë ka shpëtuar nga torturat e Firaunit. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e Arafatit kur ka qenë në haxh, a ka qenë agjërushëm apo s'ka qenë agjërushëm? Kur ai para ditës Arafatit thonte, ai që agjeron ditën e Arafatit i shlihen gabimet e di vitit. Pra nëse ai na ka mësu kështu, çfarë ka vepruar pejgamberi Allahut kur ka qenë në haxh? Umm Fadl tregon. Kush jam Umm Fadl? Umm Fadl
nona e Fadlit, nona Abdullah ibn Abbasit, gruaja e Abbasit. Mi po i bojnë Umë Fadl, se Arabët e thejnë nona e filonit, si pas emni të gjallit të madhë. Pra nona apo baba preferohet, novë ka me konë, mu thirë si pas emrit të gjallit mashkull të madhit. Tamam? Për këtë arsi e thejnë Umë Fadl. Përshka këse Abdullah ibn Abbasit është me i vogël, mirë po të Abdullah ibn Abbasit e ka non Umë Fadlin. Njerëzit ishin në dyshim nëse profeti sallallahu alaihi wasallam po agjeronte ditën e Arafatit apo jo. Kështu që un i dërgova atij diçka për ta pirë dhe ai e piu atë. Pra siç e transmetohet në transmetime qera se i ka dërguar qumsht. Pra njerëzit pse dishonin se pejgamberi Allahut agjeronte apo jo? Pse dishonin? Për shkak se pejgamberi Allahut kanë nxit për vend agjeru ditën e Arafatit. Gjithashtu dhe s'kanë po, të hongër dhe të pi. Dhe pejgamberin të Allahut, Umë Fadli e ka qenë si provë. A ashtu ka agjerua jo. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka pi, hipon në deve apo në kombë. Për këtë arsye kanë ndryshu mendimi dietarëve, se a banë me pi në kombë ajo dhe kjo ka kalu me neve, kemi si qaru. Me gjitha ta, disa thojnë se ka pi në kombë që ta shofi njerës se nuk preferohet për haxhiun, që të agjeron ditën e Arafatit. Ndërsa preferohet për atë që nuk është haxhi të agjeron ditën e Arafatit. Një shkon në Arafat dhe thotë Allah, unë po kam qejf me agjeru këtë ditë se kësaj vop. Se vopi më i madh është mos me agjeru. Për çka? Për shkak se pejgamberi Allahu nuk ka agjeru, edhe pse ai e ka ditë këtë sunet, bile edhe na ka nxit në këtë sunet. Megjithatë nuk ka agjeru. Kush e ka vërtetuar Umë Fadl? I ka dërgu pejgamberit Allahu qumsht dhe i ka pi ditën e Arafatit gjatë ditës që neve në banë me dije se nuk është prej sunetit apo nuk është e preferuar që të agjërohet ditë e Arafatit kur je haxhi. Pse nuk është sunet apo pse nuk ka preferuar? Për shkak se ata të cilët shkojnë me kri haxhin dhe me thonë e shofin se ditën e Arafatit ka lodhi që njeri u qetë ma i fuqishëm për dua. Nga se ditë e Arafatit i badeti ma i mirë është duaj, përmendje Allahu. E ai që është agjerueshëm, normal se është më i dobët që të lutet, kurse ai që nuk është agjerueshëm, është më aktiv që të lutet. Kapitulli 48. Nisja në mesditë, ditën e Arafatit. Nisja në mesditë, ditën e Arafatit. Po? Ibn Umeri tregon. Ditën e Arafatit, dita e 9 Dhulhijhes, kur dielli kaloi zenitin, dola dhe thira afër çadrës së Haxhaxhit. Pra Abdullah ibn Umeri ishte si haxhi në kohën e kujt Haxhaxh ibn Yusuf al-Thaqafiut. Haxhaxhin e njohë mikrejt. Haxhaxh ibn Yusuf al-Thaqafiu ka qenë administratori Mekkës në kohën e Mirwan, në kohën e Abdulmelik ibn Mervanit. Dhe Abdul Melik ibn Marwani ja dërgon një letër Haxhaj ibn Yusuf e Thaqafiut. Se përpara qeveritarë dilshin e krishin haxhin, tamam? Shkojshin haxh bashkë me muslimanët. Dhe Abdul Melik ibn Marwani ja dërgon këtë letër Haxhaj ibn Yusuf e Thaqafiut dhe i thot: "Ke kujdes mos e kundërshto Abdullah ibn Omerin në rritet e haxhit." Në regullat e haxhit. Po përmbaj Abdullah ibn Umeri, se Abdullah ibn Umeri është pasues i pejgamberit Allahut, më i kujdesshmi që u kujdesje që ta pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam çdo çështje. E për këtë arsye çka thot Abdullah ibn Umeri. Abdullah ibn Umeri tha shkova te çadra ku gjente Haxhaj ibn Yusuf al-Thaqafiu nga se ishte udhëheq i haxhilerëve, nga se ishte dhe administratori i Mekës. Dhe në atë kohë prisave i ndërtoshin një çadër të veçantë. Tamam? Dhe Abdullah ibn Umeri, edhe pse ka qenë më i ditur, ka shku te Haxhaj ibn Yusuf al-Thaqafiu ku me Abdullah ibn Umerin e shoqëronte edhe gjali vet Salim. Dëgjojmë. Ai doli i mbështjellë me një copë të zbukuruar me një degë dhe tha: "O Ebu Abdurrahman, si është puna?" I thash: "Në qoftë se dëshiron të ndjekësh sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë nisu për Arafat." Ai pyeti: "A pikërisht tani?"
Treguesi i dytë i hadithit, Salimi, i biri i Ibn Umerit, shton se Ibn Umeri i tha, po, Haxhaxhi i tha, më prit derisa ti hedh kokës ujë të lahen dhe të dalë. Kështu Ibn Umeri zbriti nga deveja dhe priti derisa doli Haxhaxhi. Ai eci mes meje dhe babait tim, Ibn Umerit. Unë i thash ati, në qovë se do të ndjekër sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë mbaj një ligjërat të shkurtër dhe nxito për të shkuar për qëndrimin në Arafat. Ai i ahodhi syt Abdullahut ibn Umerit, sikur donte ta pyeste, dhe kur Abdullahu e vuri re këtë, i tha se unë kisha thënë të vërtetën. Pra, tregon se Abdullah ibn Umeri i ka thonë nëse don të qëlloj sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë tash duhesh të nisesh për Arafat në kohën e mesditës. Ndërsa Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu faktikisht do të thonë se ka desh që ta vanoje këtë çështje për shkak se të flladitet. Megjithatë, Abdullah ibn Umeri ka treguar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kohën e mesditës, pra sa ka një zeniti, sa ka zbleviz dielli, vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dalë në Arafat. Ditën e Arafatit, pra është sunnet që në Mina pasi ta falësh namazin e sabahut para dite që të nisësh për në Arafat. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka rrinë në Arafat e ka mbajt në një ligjerat. Pra ligjerata është mbajt para namazit. Ligjerata e cila duhet të mbahet apo sunnet është të mbahet një këshill apo një ligjerat që duhet ta marrë prisi dhe mos t'ia zgjate shumë, mos t'ia morë kohën siç ja morin sot e kësaj dite, jo vetëm atë në veç që shkojnë me grupe, po edhe neve na shqetësojnë, duke me vluda, qelime, shkas ninda, po asu net si me marrë një fjalim që njerëz mi nxit në dua dhe me njerëz mi lën hapësirë me përmend Allahun dhe me bë dua. Për këtë arsye dhe bashkohet drejka dhe ikindia. Do të thotë që mbahet ligjërimi, mbahet fjalimi e pastaj çka bashkohet drejka dhe ikindia. Dhe Abdullah ibn Umeri, kur i ka thonë Haxhaxhit, ka thonë Haxhaxhit prit. Do thonë Haxhaxhit më thonë këtë kafiu na e përshkruajmë tash sikur më kon, do të thonë Putin. Apo? Ama megjithatë nuk ka ashtu. Sa Abdullah ibn Umeri, Abdullah Haxhaxhit më thonë këtë kafiu, na qoftë apo shkruajmë, përshkruajmë zullumqari i madh. Ndërsa Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu ka çliru Afganistanin, ka bërë jihad. Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu i ka nuk pikat e Kur'anit. Në çdo harf që e lexoj, i shkojnë sevapët kujt? Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu. Gjithashtu Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu me vërtet ka qenë zullumqar, ka bërë disa zullume, ama jo sikur zullumqar bashkohor, se këto krejtësisht janë zullumqar, s'kan asnjë hajër nda. Ndërsa Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu ka bërë punë të mira. Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu është ai i cili e ka ndërtuar qabën ashtu siç ishte kënë. Pra Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu ka qenë mujahid. Megjithatë Sa'id ibn Jubejrin dhe dietar për shkak se i kanë gjekën, e kanë quajt zullumqar. Edhe pse mendoj se unë historia është tremur mbi Haxhaxhi ibn al-Thaqafiu, ju kanë vesh edhe disa punë të cilët si ka pas Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu. Pra Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu e ka përcjell sunetin, ka thon prit thint pastrona, për shkak se suneta është pejgamberi Allahut që është pastruar për të dalë në Arafat, tamam? Edhe Abdullah ibn Umeri ka prit, është pastruar, e ka zbatu sunetin, pastaj ka fillu, ka dalë thot me lëviz për ku? Për në Arafat. Kur ka dalë për në Arafat, thot ka qenë mes meje, mes Salimit, gjerit Abdullahit dhe Abdullah ibn Umeri. Ka hec Haxhaxhi ibn Yusuf al-Thaqafiu dhe ka thon Salimi, nëse don ta ndjek sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë mban fjalimin e shkurt dhe i bashkon namazut. Pra njerëzve jep hapësirë të bëjnë do. Jo njerëz me shqetësuaj. Me mikrofona, me vluda, qelime, a gjuda, për shpirt filoni ta lëoni fjalime ilahia. Allah i na ruaj. Do të thonë kot faktikisht zonë ki me gjithë dhe një vend që ti mi përgjëndru ndo. Dhe kja është jetësimi që nuk lejohet që njërës dhe më thonë që ti pengojsh për gjithë do sen që i largohet nga suneti për nga merit sallallahu alaihi wasallam, s'ka dishim se është i damshëm. Dhe thot, Abdullah ibn Umeri, kur
ka fol Salimi nëse do të qëllojë sunetin të Omerit, e ka shqyu. Do të thonë që Salimi është gjallë Abdullahin Omerit. E ka shqyu Abdullahin Omerin, sigur që ka prit ta konfirmoja, është vërtet çështu, si fjalimi i shkurt edhe namaz bashkon, edhe i ka thonë Abdullahin Omeri e ka bërë me kokë, po, ka thonë e vërtet është ashtu siç ta thot gjali im Salimi. Kjo është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kapitulli 49. Qëndrimi në Arafat. Gjubejr ibn Mutaimi tregon. Pra qëndrimi në Arafat, faktikisht, do më thonë që këtë hadith Imam Bukhariu e ka prun për Kurejshit. Për shkak se në kohën e Xhahilijetit kur u krijë Haxhi, njerëzit dilshin dhe qëndroshin në Arafat. Njerëzit dilshin që në Arafat. Përveç se Kurejshit nuk dilshin në Arafat. Po ku qëndroshin ditën e Arafatit në Muzdelife? Pse qëndronin Kurejshit në Muzdelife dhe nuk dilshin me njerëz në Arafat? Për shkak se thëshin ne jena fisi zgjedhur dhe nuk dalmi pi haremit. Se Arafati jash jesh haremit. Jash zonës e shenjt. Dhe thëshin ne qëndrojnë Muzdelife se jena të daluan nga të qertë. Kur se qertë në dalin Arafat, s'ka problem. Dhe Gjubejri më një më të imë thotë, pa t'hup një deve. Dhe pa t'a dalë. Me kërku devën, kur për shumë pejgamberin Allahu në Arafat, i Kurejshve, i zgjedhu, e ka prish zakonin e baballarëve të vetë. E pa është pejgamberin Allahu qëndronin të në Arafat si që qëndronin dhe njerëzit. Dhe nuk kërë qëndronin të në Muzdelife si që qëndronin baballarët e ti. Ditën e Arafatit më humbi deveja dhe dola për të kërkuar. Kur pash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke qëndruar në Arafat, thash me vete, për Allah, ai është humbës, çdo ai këtu, që ka sill atë këtu? Pra, a çudit me ta, për Allah, që ka sill atë këtu? Ai duhet me da, qëndru më zritë, pse ka dalë për haremit? E pejgamberi Allahut pse ka qëndru? Për shkak se e ka përfillën, do me thonë, urdin Allahut azza wa jall, që me qëndruan ku qëndrojnë njerëzit, gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka treguese edhe Qurayshit të gjithë ditën e Arafatit duhen të qëndrojnë ku qëndrojnë mbar njerëzit deri të perëndon dielli. E masi të perëndon dielli ditën e Arafatit, ditën e 9, natën e Kurban Bayramit, atëherë fillojnë të shlohen, të zbresin në Muzdelif. Kapitulli 50. Si duhet etur kur largohemi nga Arafatit? Pra a duhet me nëzitu, me shpejtu? A duhet me hecë nga dalë? A duhet me hecë normal? Cile janë sunnet që për e meri sallallahu alaihi wasallam ku ka dalë për Arafatit, të poshtë a shlu? A shlu me vrapim? A shlu nga dalë? Ka nëzitu apo si? Urua tregon, e pyetën Usamen, si ka qenë etja e deves së të dërguarit e Allahut gjatë largimit të ti nga Arafati në haqin e lamtumirës? Usama u përgjigj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ecte me qetësi dhe kur kishte një vend të lirë e nxitonte deven. Pra e kanë pyetur Usamën, Urva, e kanë pyetur Usamën ibn Zejdin. Se Usama ibn Zejdi dashuri i të dashur të pejgamberit Allahut. Zejdi ibn Harithe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka shëtru dhe pejgamberi Allahut e ka dashur Usamën. Dhe i ka thonë si hecë të pejgamberi Allahut kur zip të pirafotit. A nëzitonte, apo hecë të nga dalë. Ka thonë pejgamberi Allahut hecë të normal. As nga dalë, as shpejt. Mirë, por nëse hasë të drinë zbrastir, hecë të dhe ma shpejt. Që nën kuptonë se, edhe me nëzitu, edhe me hecë nga dalë, asë sunnet. Vetëm me kusht që mos shmi shtjecu të qërë. Dhe dhe dikur shtinje të kudonë, hecë një ma shpejt, nuk kanë shka sunneti pejgamberi Allahut. Hecë sa ka hapsir. Nëse ka hapsir, me hecë ma shpejt, hecë ma shpejt. Nëse s'ka hapsir, atë hecë ma nga dalë. Po është e rëndësishme me hecë me qëtësi. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë e ka bon, si që transmitohet me në transmitim, kur i kanë dëgju se disa, i kanë dhitë devët e tyre, kanë bo zhurë, dhe devët i kanë nga cëmu, që të hecin ma shpejt, pejgamberi Allahut i ka këshillu dhe ka thonë, hecni me qetësi. Me rëndësi është me hecë me qetësi për shkak se je në ibadet. Kapitulli 51. Urdri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
që njerëzit të zbresin të qenë nga Arafati. Pra kjo është uri pejgamberit Allahu që njerëzit kur zbresin, do të thonë që të zbresin qetë. Ai që s'ka qenë në Arafat nuk mund me kuptu këtë hadith. Do të thonë që ne një vetë që kemi qenë me autobus, nuk e di saksisht, do të thonë afërsisht 187.000 autobuse ka qenë. 8 orë kemi qëndruar në një vend për çka që s'e nën gjithshmi në rrugë. Njerëzit duke nxitur i thëshin autobusë gjithë me çetë. Ktu e kam kuptuar atë sunetin e pejgamberit Allahu se çka do të thonë me qetësi. Njerëz të ushtin thuhet se janë lut. Do thotë më pa njerëzit se sikur të qenë në Ukrainë me të çumodhin, ishte çati. 8 orë me një vend, do të thonë se njerëzit të ushtin thelli po del për pa orë. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka urdhëruar njerëzit që dalin me qetësi, për shkak se ato janë në ibadet. Edhe nëse qëndrojnë në një vend janë ibadet. Edhe ecin, nëse ecin, ecin ibadet. Prapë nëse nxitojnë, do thonë që vetëm e kundërshtojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ibn Abbasi tregon se ai u largua ditën e Arafatit bashkë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dëgjoi nga pasti shumë zhurmë dhe rrahje të deveve. Pra devet i ngacmonin që të ecin më shpejt. Kështu që ai u bëri me shenjë njerëzve me kamzhikun e deves duke u thënë: O njerëz, jeni të qetë, të nxituarit nuk është shenjë e drejtësisë dhe e përkushtimit. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka këshilluar që njerëzit kur të hinë ibadet mos të nxitojnë. Kjo nuk vlen vetëm se për haxh, po vlen për çdo lloj të ibadet. Qoftë edhe namaz, nuk preferohet që njerëzit nxitojnë, që kur dinë namaz veç dehat, s'din me lexu as elhamin. Po ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur vin namaz e jeni të qetë. Atë që e mërrini falni. Atë që ka ikë plotson. Do të thonë ka zgjidhje. Te e mërrini rekat, alhamdulillah. E ke mërrini xhamatin. Për shkak se kanë bën khilaf dietar, se njeriu që nuk e mërrin një rekat, e ka mërrin xhamatin ajo. Ka mendim se nëse mërrin para selamit, e ke mërrin namazin me xhamat. Te sa thonë se mërinja, arritja e sevapëve me xhamat, asi kur arritja e xhumos. Xhumon, nëse se mërin një rekat, nuk i ke mërin xhumon. Pra lidhesh me imamin, a më i falë sa 4 rekat, e falë drejkën. Për shkak se ke mërin, për e meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ku se mërin një rekat dhe xhumos, nuk e ka mërin xhumon. E ka mërin në ruku, apo mas janë ngritë për rukus, në rekatin e dit, lidhesh me ta. Mirë po e falë drejkën, 4 rekat, e jo 2. Pse se ke mërin xhumon. E disa për e djetarët duke basun këtë hadith kanë thonë se me mërin se vapin e xhamatit duesh me mërin spaku një rekat. Mendimi shumicës të djetarëve thoi se arritja e sevapëve xhamatit arrijet nëse mërinjet para selamit. Pra qoftë edhe në uljen e fundit para selamit ke arrit i ke mërin sevapët e xhamatit. Me rëndësi është që me ardhë me qetësi dhe me për ulje. Me qetësi, me për ulje, që ku t'esh namaz të jesh i koncentrum dhe të jesh i qetë në namaz. Po ashtu, pej Arafatit, ku kanë zbrit, pej Ameri Allahut i ka thonë që të zbritni me qetësi. Kapitulli 52. Dërgimi i të dobëtëve të familjes natën e Muzdelifes, herët pas perëndimit të Hënës për në Mina, pasi kanë qëndruar atje duke lutur Allahum. Pra, në Arafat me qëndru derit përëndoj dili. Kutë përëndoj dili, njerëzit zbresin Muzdelife. Muzdelife është mes Minës edhe Arafatit. Me qëndru këtë natë është vajib, obligim. Tamam? Do të ta natën me qëndruen në veçanti të shnoshit. Mirë po, a banë që mas mesit natës, duke qenë Muzdelife me lëviz, me i qitë gurt para sabajt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka toleru për njerëz të dopt, e në veçanti për gratë. Disa kanë thonë vetëm gratë e hi për andeve. Nga se cilët janë kanë qenë gratë që kanë i bëndeve, gratë e sëmura, gratë e lodhura, gratë e raskapitura. Disa kanë thonë se kjo vlenë për të gjithë gratë. Ndërsa stash, Allah i hajri në i dhash, në Muzdelife viç e nalë, viç koçnicë në rruqë në pak tak, 10 minuta, mërin ora 11.59, bo 11 edhe gaz.
çështja ke pasisht, ibadetet, Allahut janë bo hajgare, Allahut në rujt, me gjitha ta, ka tolerime për të sëmuarit, të moshuarit, të doptit, që të qëndroj një pjesë të notës, do e mos me qëndru deri në mesin e notës, deri kur të hupe hona, kur hupe hona, mas meti si të notës. Pra, kjo nuk kupton se me qëndru deri në mesin e notës e kanë të domosdoshëm, mas meti si të notës lirohen që të zbresin, të gjujnë ngurt edhe të shkojnë në hotel apo në vendbanimet e tyre, kush njerëz të dopt, njerëz të ligt, njerëz të sëmur, njerëz e moshu. Abdullahu, robi i liruar i Esma bin Ebi Bekrit, tregon. Pra Abdullahu ibn Kejsan, ka qenë një rob i Esmas, vajzës e Ebu Bekrit. Mirë për ka liru. E robi këtë lirot, faktikisht e trashigon ai që e ka liru dhe kemi tregu dhe se në kalup. Pra kina tregon se çka ka ndodh me Esman. Esmaja zbriti në Muzdelife natën e Xhemajit, dhe filloi të falej. Natën e Xhemej, domethënë natën e bashkimit të namazit. Natën e Xhemej, natën e Muzdelifës. Pse i thonë Xhema? Për shkak se bashkohen namazet. Kush? Bashkohet akshami me Yatsi. Në kohën? Ka thonë kohën e Yatsis. Shumë dietar. Mirë po, më e vërtetë është ku bashkohen në kohën e arritjes. Disa arrin, njerë kënë arrit ne, kur ishme misafir të mbretit në të kohë, do dhënë që pa të marrit në kone akshomit Muzdelife. E në qatë kohë, do dhënë që e falmi kanë, do dhënë akshomin edhe jacijen. A duhet pritët tjene jacija, pasaj të falmi? Jo, nuk duhet pritët. Po kur në mërrisht Muzdelife, e falë akshomin tre reqat dhe jacijen dy reqat bashkë. Me një zanë dhe di kamet. Me një ezan dhe di kamet. Disa ka thonë di ezane dhe di kamet, ama këtë dhe ta sëqarojmë ndërë si në arshëm, dhe ka thonë si pse Abdullah Mesudi e ka falë akshomin, e pastaj ka hongër, e pastaj dhe ka thonë e ka falë jacien, apo transmitimin që e transmiton Abdullah Mesudi dhe ta sëqarojmë ndërë si në arshëm, me gjitha ta dhe ka thonë që me vërtet është e një ezan thirët edhe di kamet. Pra thirët i kamet i parë për akshomin, pastaj nuk e ndërpren me asgjën, pra nuk e ban dhikrin pas akshomit, po i kamet. Ai që i bashkon namazet, nuk i ndon di namazet vetëm i kamet. Pra bon di kamete, një ezan, edhe një dhikr në fund. Pasi u fal për pak kohë, ajo më pyet. A perëndoi hëna? I u përgjigja, jo. Kështu që ajo vazhdoi përsëri të falej për pak kohë dhe pastaj pyeti: "A ka perënduar hëna?" I u përgjigja: "Po." Atëherë ajo urdhëroi që të niseshin për mina. Ne u nisëm dhe vazhduam, derisa ajo hodhi guralecat tek Xhemratul Akabe, pastaj u kthye tek vendi i saj ku fali namazin e agimit. I thash: "O hënta, më duket se kemi ardhur në mina natën shumë herët." Ajo tha: "O biri im, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka lejuar këtë për gratë, i ka lejuar gratë që të veprojnë kështu." Pra do të thonë që Esmaja kur ka mrinë Muzdelife është fal. Edhe pse pejgamberi Allahut e ka fal akshomin dhe jacien dhe thuhet në vetëmi në vend që nuk transmitohet që e ka falë vitri. Ka khilaf me Sulemove. Dhe ata që cilët janë bazu se vitri e sunet, kja është argumenti më i fuqishëm i tyre. Për shkak se thot, për e mërë Allahut edhe në udhtim nuk i ka lonë vitrin për e falë. Përvec se në Muzdelife. Nuk transmitohet që e ka falë vitrin, po transmitohet që për e mërë Allahut e ka falë akshomin dhe jacin dhe kara me fletë. Dhe ka fletë deri në mëngjes, deri sa ka dalë agimi, pastaj ka falë sabahut. E pastaj është lu deri sa e ndryqu, jo që deri sa ka lindë dili. Nga se mushrikët e kishin zakon që mos, apo në veçanti Kurejshit, nuk levizshin prej Muzdelifës deri të lindë dili. Ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kundërshtonë edhe këtë çështje, ban do mas sabaut edhe pastaj leviz, shkon në Xhemara, te Al-Aqaba, El-Kubra, do të thonë mi hedh gurt, nga se ditën e Kurban Bajramit hedhen gurt vetëm me një vend. Thuhet, si transmetim, pse me një vend, për shkak se thojnë se këtu Ademi alayhiselam e ka gurzu shejtonin. Ademi alayhiselam ka zrip në Arafat, kur ka zrip pe xhennetit, edhe takimin e parë thuhet,
e ka bo ditën e kurban bajramit në këtë vend, është taku me shejtanin I cili është përbetu në Allahun, se nëse hape kësaj pemës, kje me qeni për hershëm gjennet. Dhe lakmija ademit dhe besimi në shejtanin I cili është përbetu në Allahun, nga se ademi nuk e ka ditë, asë nuk ja ka mërmenja, se ka mundësi dikush të betohet në Allahun azze o gjella rejshëm. I ka besu shejtanit dhe këtu e ka gurzuë dhe ne e gurzojmë ditën e kurban bajramit dhe me thonë që në shenjë I badetit pra në këtë dhe vend e Esmaja thot pasi kë përënduën hona pra pasi ka kalu me zinotës kë në lëvis I ka gjujtë gurt edhe pas taj ka shkuën e ka falë sa vaun në vend banimin e saj pra në hotel sikur se sot me thonë në hotel në vend banimin e saj edhe ablak një kisani ka thonë duke se herët ka në ardhë thot kështu pe ka meri Allahut ne ka letu neve grave pra neve të dobëtave, neve të pamuishmeve, që mes notës, para sabajt, banë me gjujtë gurtë. Tamam? Për ata që cilët janë të dobët, e jo për ata të cilët nuk janë të dobët. Aisha radiallahu anha të regon, kur zbritëm në Muzdelife, Seuda e cila që grua e shëndosh dhe e ngatët, I kërkuj leje për nga mirit sallallahu aleyhi wasallem, që të largohej më herët që andej natën e gjemëris, dhe aji e lejoja të. Pra Aisha të regon dhe thot se Seuda, bashkortja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e para pas vdekjes të Hatijës, Seuda të bintu Zuma, e cila ishte e ron në hecje, do më thonë që hecke nga dal, dhe I ka kërku pejgamberit Allahut që notën, pas I ka kalu mes I notës, që zbresën nga Muzdelife të shkon në Mekke. Aisha thot, I ka kërku leje pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe pejgamberi Allahut ja ka leju. Imam Bukhariu I sjell këtë hadith me treguese për njerëz e pamujshëm kanë mundësi që të hedhin gurt natën e Muzdelifës edhe mas metis mesit të natës. Kësi soj, ajo u largua nga Muzdelifeja për para vërshimit të njerëzve. Para kalabalëkit, para turmëve të njerëzve, ajo kalon maherët edhe I gjuhë në gurt edhe zbret në Mekë. Ne qëndruam në Muzdelife deri në agim. Dhe unisëm me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por unë vuajta aq shumë sa që më erdhi keq që nuk I kërkova leje të dërguarit e Allahut si që I kërkoi Seuda. Kjo do të kishte qenë më e dëshiruar për mua se çdo gëzim tjetër. Pra Aisha dhe më thonë që pse ka vujt dhe pse thot kjo kishte qenë gëzimi më I mirë në dunjon, jetën time, me I pas kërku pejgamberit Allahut që me pas lëviz ma herët me zuman për çka këse të turmat e njerëzve atë shumë kalaballak kishte që Aisha radiallahu ta alana s'ka pas dëshirë që të përzijet me meshkuj apo me burra thot me e dashën jetën ti me kishte qenë qkoj me zuman Seuden bintu zuma ma herët se sa të përzijet me njerëz në turmën edhe në të kalaballak pra ta kështë në morë lecimin si që morë Seuda apo lejën dhe të kishte shku me ta kishte qenë me dashër për mu se sa këtë gëzimet e kësa jetës, kja nën kupton nga ke hadith se lejohet për të sëmurit, për të pamundurit, që natën e Muzdelifës, pasmetis natës, televizin, dhe t'i gjujnë gurët para sabahut, e të arrin në Mekke, qoftë edhe nëse arrin para sabahut. Ndërsa për njerëzit e shëndosh, duhet të qëndrojnë që të falin sabahun në Muzdelife, e pas që pasi të falin në mund sabahun, ka drejta televizin, mirë po është e preferuar, që dhe ata të qëndrojnë një pjesë të kohës të lutën, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lutë dikur është buzqesh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe transmetohet me një hadith që thuhet e kanë pyet pejgamberin Allah pse u buzqeshe për shkak se thot shejtani nuk është parë më I nënçmuar se atë ditë. Dhe ato që Allahu azza wa jalla nuk I ka fal ditën e Arafatit, I ka fal ditën e Kurban Bajramit. Duke qenë në Muzdelife. Për këtë arsye dita më e dashur të Allahut, dita e Arafatit. Pse është dita e Arafatit më e dashur të Allahut më gjerët? Për shkak se Allahu I falë robët të ti. Pra, nuk ka qenë dita më e dashur të Allahut, dita kur njerëzit nuk I kanë bënë gjuna, mirë po, të Allahu azza wa jalla është dita e falë, dita e kërkimit të faljes, a dita më e dashur të Allahu azza wa jalla. Ne mjaftojmë me kaq për sot, inshallah, e inshallah ndërsa të arshëm vazhdojmë edhe me kapituj qërë, lusim Allahun azze o gjelë që Allahu të namëson nga dini ti që nuk dim dhe të në jatron atë të cilën e kime arru, wa kulu qabli hadha, wa staghfirullahe li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanak Allahumma, wa bihamdik,
أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.